Koleg, si të vajti puna sot, ke marrë ndonjë kafe. Mirë, koleg, si e, po ka marrë kafe, ja, nuk e shikon që ka marrë kafe? E, jo, jo, nuk e kam fjallën për atë loj kafe, e kam fjallën për një loj tjetër kafe. Për çfarë kafe e ka fjallën? Të lutem, më fal një minutë. Alo, po, si e ti? Jo, jo, si e nga lekët e kam fjallën. Po, a, më fal, djalosh, po, kush je ti se unë kam shumë paciente dhe nuk po të njo? A, ke shtruar babin të kun, po si u bë? Jo, jo, e kam fjallën si u bë që të më sjellësh pak ato lekët. Le që të lutem, se unë kam vendosur që këtë jetutje nuk do të marrë më as një lekë. Që këtë jetutje unë do të marrë vetëm euro. Po, po, faleminderit, bisil shpejt të lutem, rofsh, rofsh, hartë. Ja, kolegë, për këtë loj kafeje e kam fjallën. O, kolegë, kolegë, më falë, ti i merë pacientëve rrushpet? Ua, pse ti nuk i merë? Po, absolutisht jo, sigurisht jo. Ua, kolegë, o, që më bërë të qesh, o, po ti qënke humorist, ti qënke fix për te kosherja. Ore, nuk po bëj... Nuk po bëj humorun, ore. Nuk ju marë lek pacientëve, po të them, që ju marë vërtet. Ua, po, më falë që po të them, po ti, kolegë, qënke i smurë. Ore, i smur je ti që i merë, jo unë. Jo, nuk jam i smur. Unë jam doktor. Edhe të jesh doktor nuk është së mundje. Të jesh doktor do të thotë të bësh biznes. Ore, tashi se më duke se botalësh nuk është biznes doktori. Është profesion human, se doktori jam dhe vetë. Sigurisht që po, sigurisht që po. Ua, i shkreti ti. Po. Ua, po ti vuake edhe nga deliri i herojt. O, më falë që po të them, kolegë. Êshtë serioze, ti e vërtet një rast klinik. Ore, qëfar përthua, më qëfar përthua? Jo, për ti i smur. Ore, nuk jam i smur, që e i ke këto që përthua, qëfar përthua? I smur je ti. Jo, nuk flas kot, sepse unë flas si psikiatri më i mirë i spitalit. Dhe unë, psikiatri më i mirë i spitalit jam vetë njerë, jam vetë njerë, more vesh? Dhe si psikiatri më i mirë i spitalit, unë po të them, që ti vuan nga manë disforia. Okej? E di qëfar është kjo? Jo. Po sigurisht që nuk e di. Qdo të thot kjo, bore kolegë? Kjo të thot që ti ke një varësia ashtë fort nga paraja, sa që është e pashërueshme. Kjo psikoz është e barabart me varësin që shkakton drogat e trupi njeriu. Pusho! Pusho! Kurse ti e di nga se vuan? Nga se vuaj? Vuan nga jo që quet yftata! Më falë kolegë, por kjo yftata, tata, qa the ti se... Të marvesh nuk është një terminologi mjekësore. Më vjen shumë keq që je mediokër. Kurse mua për ty më vjen keq që ti je një i çmendur. I çmendur unë? Po. Po pse jam i çmendur unë? Po pse, mor, po pse, po pse, mor e budala. Kur e ke rastin që të pasurohesh, kur e ke rastin që të grish lek, përse nuk i merr lek pacientëve? Sepse nuk është e drejtë. E drejtë, si nuk është e drejtë? Nuk është fare e drejtë, fare nuk është e drejtë. E drejtë është. Edhe më vjen shumë turp për ty, edhe për të gjithë personat si puna jote. E kurse mua më vjen turp, mua më vjen turp për ty, që bisedoj këtu me një të çmendur. E pse jam i çmendur? Sepse nuk i merr lek pacientëve. Po nuk ai marr lek pacientëve, sigurisht që nuk i marr sepse kam bërë betimin e Hipokratit. E punë e madhe fort, edhe unë e kam bërë betimin e Hipokratit, edhe çfarë pastaj? Ti nuk e bër betimin e Hipokratit. Ti ke bërë betimin e Hipokritit, ja çfarë ke bërë ti? Urgjentisht ti duhet të mjekohesh. Ti, kolegë, duhet të mjekohesh, sepse ti ke një munges të theksuar, ti ke një munges të theksuar të vitaminës K në tru. Qëfar në që nga kjo vitamina K, more? Korupcioni. Ashtu, a? Po. Kurse ti e një sharlatan që vetëm shpik, jasë qëfar je ti, edhe unë nuk korruptohem dhejtë sa të vdes. Ore, përse nuk i merë lek pacientve ti? Përse nuk i merë lek? Ta thash njerë, sepse jam i ndershëm, pra ndaj nuk i marë. Atere, ti e një rast i rëndë, ti e një të shmëndur, dhe ti duhet të mbyllesh urgentisht në psikiatri. Në psikiatri duhet të mbyllu në ty, se unë jam i mirë. Unë ty, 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 unë ty,